Ton. Ματθαίου 6, 9. 9-10. Μος μπλίδνει υπερ βέτε θεσάρ μπιτόκου η μπρέιν τένια δεν τρίσκου δεκου βιέθηκε της περθέιν δε βιέδιν. Προκούντας δε μπλίνει υπερ βέτε θεσάρ εν εκείελ κου ασθένια ας νρίσκου δε ας πιπρίσιν δε κουβιέθησιτ νουκ εις προθέιν δε νουκ βιέδιν, σε ψεκούς τεσάρ ιόαι, δοτ γέντε δε μαριόδο. Δρίτα τρούπιτ ως σύρι, νικιώσε σύρι ιτ, η πάστερ γι τρούπι ιτ, δοτ γέντε την τρισουάρ, πω νικιώσε σύρι ιτ, ως τη λίγ γι τρούπι, δοτ γέντε την ερασίρ, δε νικιώσε δρίτα πρα και ως νοτι, ως νε ερασίρ, σα εμάδε δοτ γέντε ερασίρα. Ασκούς νουκ μουν το σρμπέι δίζω τρίμβε, σε ψε, δω το ρε νιέριν δε το αδόι τέτριν, όσε δω τη κεντρώει μπεσνίκ νιέριν δε δω τη πρασμόι τέτριν. Ιου νουκ μουν το σρμπέν υπερεντίζ δε μαμόνιτ, πραντάει που ηθέ μόσους και τσόνι υπερ γέτεν τουάι, παρατέ και το τα άνοια σαν τότε το πίνι, ας περτρούπιν τουάι, ας παρατέ και το βίσνι, ανούκες βάλ γέτα με βλέρ δε ουσκίμι δε τρούπι μα με βλέρ σε βέσια, βίνι ρε γίθ ζόι. Εκείλιτ, ατά νουκ μπίλδιν, ας νουκ κόριν, δε νουκ μπλέδιν αμπάρε, να αμπάρε, με κοίτατε, ατι γιώκει λόρ, ιουσκέν. Αν νουκ βλέν ιού με τέπερ σε σάτα, δε στήλιγκα ιού, με κοίθ κουντές είναι τί, μουν το στόι, στάτ είναι τί, νικιόφσε, έδε νιε κουμπίτε βέτεμ, ψε σκετσόν υπερ βέτεν τούα, βίνι ρε σε σιρίτεν ζαμπάκα να βγούς, ατά νουκ λόδεν, ας νουκ τίεριν. Δε ούν πράπο ιωθέμ σε Σαλεμόνι βέτ με γίτλα αυτήν ετή νουκ είστε βέσουν τον συντονίν γάτα. Τα νύ είναι σε περαιντία βε σκεστού μπάρι νεφούσες και σότ ως δεν είσαι φθάτ νεφούρ βαλ νουκ τότε βέσ με τέπερ γιού μιέρες μπες στην πακ μόσο σχεσόνι πρά περ κατ δουκεθέν τσφάρτο τα άμ δε σαν το πίμ όσε τσφάρτο το βίσε μισε ψε γιάν παγκάν τα δέχει κορκόνι την κύθα κατ' γέρα. Ατι όχι λόρ πρά εντυνίρ σε γιού καίνει νεβόη περ την κύθα κατ' γέρα. Por pra para se gjithas kërkoni mbretërinë perëndis dhe sinë ti dhe të gjitha këto do të shtohen. Mos u bregosni pra për të nesme sepse nesmia do të kujdese për vetë vetet, se cilës dit i mjafton pikëllimi vet. Mos gjikoni dhe mos të gjikoni, sepse ju do të gjikoni si mbas gjikimit të cilët ju gjikoni dhe me masën me të cilën ju masni do të masni të tjerët, se pse shikoni lëmishten në sirin e vllajt tënd dhe nuk shikoni trarin që është në sirin tënd? Ose si mund të thuash vllajt tënd, dale të heq lëmishten nga siri kur ke një në trar një sirin tënd? O hipokrit, ikje më parë trarin nga siri yt dhe pastaj shiko qartë për të nxjerr lëmishten nga siri vllajt tënd. Mos jepni qenve ç'është e shenjtë dhe mos i hidhni margaritat tuaj përpara derave, që të mos të shkelin me këmbë dhe mos të kthehen kundër jush dhe t'ju shkelin. Amin. Në malin e predikimin në mal, Jezu Krishti solli në tokë në përmet frimës së shenjtë që dhe tregoj etjen e kristianit, çfarë është e mirë dhe dëshirë dhe respektuar për Perëndin dhe për njeriu. Filloi pra duke u prezentuar tipin e një kristiani, mjerë, lumësja e kjo është i përullur, dhe në kjo se jarin i kjellimi dhe beni të përullur dhe jeni të bekuar, lumësja ta kjo ngushullojnë dhe të tjera tjera. Pastaj më vonë, me shumë pasërti dhe një mënirë shumë të shpëlqyer, qarë dhe thotë nuk erda të shkatroj ligjin, por erda ta përmbush. Është i vetmi i cili përmbushi ligjin e Mojsiut dhe edhe atë në të kaj drejtësia Perëndis që të jetë i pamëkatshëm. Jezu Krishti ishte i vetëm dhe në përmjet Jezu Krishtit dhe brenda në një rrug tjetër që kjo të hirë dhe në përmjet besimit hiri Zotit në jetën e njeriut,
që jep mundësi njeriut që të pafuqishëm, që të përmbushi ligjin e Mojsiut, me forcën e ti jep mundësin të njeriu, jo vetëm ligjin e Mojsiun, por më tepër të përmbushi njeriu, por me hirin e Krishtit dhe me forcën e frimës së shenjtë. Në vazhdim, zbuloj 4 që duhet të bëhen fshorazi. Janë këshillat dhe urdhrimet e Zotit. Është mëshira, lutja dhe agjerimi. Tre gjërat janë të rëndësishme. Por në kjo se këto mund të jetin të rëndësishme dhe me një pak dhënje nga Zoti, po mund të jetë të pavleshme në kjo se nuk bëhen me mënyrën e saktë. Asnjëri nuk mund të lavdërohet nëse vetë nuk lufton. Dhe çdo luftë ka vetë ligjin për të ecur dhe kështu do vraposh, kështu do ecësh. Dhe kjo është mënyra se si do luash futboll, do luash basket, kështu do luash. Kjo është mënyra se si çfarë do të ketë lufta, çfarë do lufte, ka ligje dhe rregulla. Dhe nëse lufton me rregull një atlet, atëherë është e mundur që të marri kurorën e fitores. E njëta gjë është, dhe vetëm Krishti mund të na zbuloj këtë, një kristian, i cili një sportist i fuqishëm, me një rrugë të madhe, që mundet me ligjë, me regula të luftoj. Brënda pra në këto vëllësi të luftës të kristianit kë sportist, ka dhe përshkrimin e ligjit. Do të kesh përfundimet e mira të mëshirës dhe të lutjes dhe të agjerimit vetëm në qoftë se këto bëhen fshorazi, në fshorazi për para njerëzve që janë për të dukshme vetëm për para Atit në qiell. Ja me ndoni vëllezër të dashur që mos ta dinim këtë udhëzësi sa të pa të kota do ishin lutjet tona, agjerimet tona dhe mëshira jonë. Pra, për këtë lavdërojmë Zotin, Perëndin që të dërgoj Krishtin që të na mësoj këto gjëra. Që na mëson rrugën, luftën tonë dhe na tregon dhe na udhëheq në përfundimet më të mira të kësaj lufte. Tani futemi në një karakteristik tjetër, që është ndalohet. Në kjo se në ligjë, mos thëshe, mos vidhë, mos bëdë kurvëri, mos dhe kjo zbulonde me këto gjëra që Zoti mëkatin e njeriut, tani në Dhjetën e Re, në asjel 4 ndalesa, ndalive. Në kjo se i marim parasish, përfundimet do jenë për bekimin tonë, në përmjet për para Zotit. Nga njëra anë pra, atë që do t'japim shumë kujdes është që të mendoj, të kuptojmë para ka zbulimi mëkatit me ato ndalesat, dhe në Dhjetën e Re, me ndalesat Jezu Krishti në zbulon dobësin e njeriut dhe mundësit e djallit që pengon ecjen kristiane dhe këfritin e kristianve. Le të fillojmë tani nga të treja, mos mblidhni me vete pesare. Mos kini ankth, mos gjikoni pra. Dhe treta, mos jajni të shenjtat dhe margaritaret qenve, kafshve. Para janë 4 këshilla që ndalojnë, që drejtojnë krishtanit në bekim, ose në kujdesin e madhë të Zotit. Tani tregon rrezikun që po të largosh këtë rreziku të arrish në përfundime të mira. Mos mblini për vete fesare mbi tokë, ku i brejnë tenja dhe ndryshku, dhe ku vjesit i shpërthejnë dhe vjedhin. Pra, e dini këto mos, i drejtojnë instiktit të njeriut. Pra njeriu ka instikte, është njeriu, është zëmra njeriu që i shkelse,
Edhe dëshira e kot që të pasurohet. Pa këtu na i shpjegon bukur apostulli Paul në dhe duhem ta lexojmë në tek Timotheu. Pra, gjashta, nënt, gjasht nënt pra. Por ata që dëshirojnë që të pasurohen, bien në tundim, në lak, dhe më shumë pasione të paarsishme dhe të dëmshme, që i plandosin njerëzit në rënim dhe në shkatrim. Pra, rrezikon kristiani në qoftë se kërkon të bëhet i pasur me këto gjëra. Siç pra, duke vërënë në kask dhe në ndales të cilat i vë djalli. Dhe thot diku fjala e Zotit, mos jepni vend djallit. Çfarë thot kjo? Mos jep mundsinë djallit që të vijë të vëj gracka dhe të biesh, të rëzohesh. Dhe vjen Zoti jonë Jezu Krisht të na tregoj se si nuk duhet të japim vend djallit dhe si mund t'i largohemi që të biem në shkatrim. Pra thot, keni kujdes ku vendosni thesarin. Pra njeriu do të bëj thesar, do kërkojmë për të mirën. Do të kërkoj të ketë më shumë, të ketë më të mira. Dhe vjen Krishti na thot, këtë përçapje që bën, këtë luftë që bën dhe për këtë mundim që bën, ta them edhe një çik më të tërëqur. Këtë miqësi për të krijuar më tepër, mos e ktheni drejt tokës, sepse do të bini në çark, në çarkun e djallit dhe do të keni përfundime të këqija. Për luftën tuaje, ktheheni në qiell. Pra, bëhuni të pasur për në qiell, sepse atë që bëni këtu në tokë, kjo pasurë që bëndok, unë betë dhe vjedhësit e vjedhin dhe ndryshket dhe bjen, për shumë duhet ndërtoj një shpite madhe, vjetërstohet, ose duhet të marrë një makinë të madhe, po të marrë një makinë të madhe njëzit, tani mundohen për këtë gjë. O thot, njëri thot marrë gjip, njëri thot 100, 150, e të pa besush me lek, dhe qëfar do këtë marrë shvjen, në thot zoti, do bet e kuri vjetër. Mos u mundo të marrësh kështu që të dukesh përpara njerëzve, të dukesh ose të mbushësh dëshirat e zemrës tënde. Sepse përfundimisht nga kjo që ti dëshiron dhe lufton për të arritur qëllimin, varet dhe zemra tënde. Dhe në kësaj zemra tënde e kthen në toksoret, atje ku është pasurja tënde, atje duhet edhe zemra tënde. Në qoftë zemra tënde e kthen në qiell, atje ku është thesari tënde në qiell, atje duhet edhe zemra tënde. Pra, thesari toksor është i kot, është të bën gabim dhe është i rrezikshëm. Por thesari në qiell është i përjetshëm, i shekullor, i lavdishëm dhe i bekuar. Pra, i përjetshëm, shekullor. Vëllezër të dashur. Tani këtë do ta bëjmë që ta vërtetojmë. Është dëshira e një kristiani. Tjetër është që besoj, tjetër është jam i përkushtuar, tjetër është i punoj, dhe tjetër është mënyra e jetës, dhe olësit e jetës të një njeriut. Ka kristian, që mund të ketë kristian, që mund të jetë komplet besimtar, i respektueshëm, duke u trembur nga Zoti, duke u larguar nga e keqja, por zemra ti të jetë edhe në gjërat që prishen. Dhe ato që prishen, ato janë ato që humbasin, ujikin, largohen. Janë të pakta, bekimi tyre është i pakt, është një lule bukur, që kur e pret, kur e shikon, që është në rënjë, shumë e bukur, me një aromë të bukur. Po shikon javën tjetër, pa shikon javën tjetër, është e pa vlefshme më. Për është më në skupivja, për në plera.
Iku ngjira, iku era, iku ikën të gjitha, iku ajo... Atje do të na kthej Zoti, pra, që të na ndaloj. Në jetën tonë, kristiane, dhe ta them në rregull në qiell, në fronin e frymës së shenjtë. Dhe akoma më sakt, jo të jetojmë sipas frymës, por të ecim dhe sipas frymës. Është përsosmëria e kristianit. Prandaj dhe nuk është e lehtë. Prandaj dhe nuk mund të thotë njerëj që nuk do ta pasuroj këtu në veten e tokë. Dhe pjesë, kush janë këta njerëz, sa janë këta njerëz, të cilët nuk luftojnë, ki të bëjnë një shtëpi, të marrë një makinë, të kenë disa lekë në bankë, të regulojnë jetën tyre në anë ekonomike, ose i ri të jetë, ose plak të jetë, ose i vogël të jetë, ose burë, ose grua, të gjithë. Nuk thotë Zoti, kjo të ndaloj, Zoti thotë, kjo mënirë të mos jetë në zemrën tënde. Por kjo mënyrë duhet të jetë në zemrën e njeriu, duhet të jetë para në mendimet tona, të jetë qielli pra. Të kërkoj të gjej, cili është ajo që ndërton për mua, për familjen time, për jetën time, fesar në qiell. Çfarë është ajo që unë e bëj, kur unë e bëj, Zoti nuk është i padrejtë dhe do të më japi përsëri. Do të më kthej mbrapsht. Dhe kjo është, vëllezër të dashur, për ulja para fjalës së Zotit, por me mënyrën kristiane. Jo nga nevojat, por nga praktika. Jo me mërzitje, por me gëzim. Jo me luft, por me falënderim. Jo me presion dhe pushtet, por me gjithë zëmër. Për shembull, shikojmë një njeri, si shtot fjale Zotit. I kisha uri dhe më dhata aja. Shikojmë njeri që është në problem ekonomik, ose në vështirësi personale, kishte uri, nuk duhet, ose kishte etje, nuk ka nevoj të japësh lekët të pish uj, por një kush do të japi uj, të pish. Pra, etja është pamundësi, është dobësi, nuk mund të shkoj, ka mujnë në afrë, por nuk mund të shkoj. Ah, të kishe njeri, të më silëtën që kujtë të pi. Ndryshë është kur ka muri, kjo duhet të blej ushqim, dhe tjetër është ka metje dhe nuk mund të pi uj. Tani këtu ka njeriu që mendon që kjo do t'i pëlqej Perëndis, por duhet të shkoj të reguloj. Por ka dhe njeriu që ka mënirën e Krishtit. Dhe a vjen me njerë nga brënda shpirti ti. Dhe thot, nuk mundem, po unë da ndihmoj që të mundet. Nuk ka, por unë t'jap që të ketë. Dhe kjo mos të vi më vonë nga mendimet, kjo të vi direkt me njerë nga zemra e një njeriu. Prandaj themi që është përsosmëria, është kristiani, jo sepse duhet jetë dhe të jetoj kristianika, si i krishter, por duhet është nga natyre ti, kristian. Shumë herë ka njerëz midis nesh, për shembull, që nuk mund të mburen, por ta kish i përullu nga natyra, çfarë do që ti bësh, ki nuk ngrihet unda për pjetë, nuk mburet. Ka njerëz që të rinë të përullu, duhet të bësh presion që të ulen, duhet të mbajmë gojnë tonë, thot apostoli Paul, ha mishin tim që të përullem, një luft, por këtu fletë vëllezër të dashur për një mënyrë. Kristian nga kunja, nga djepi tonë, është duket ai nga fytyra e tij, nga fjalët e tij, nga zemra e tij, nga shpirti i tij, nuk duhet ki njeri që të luftoj. Është. Dhe kjo, vëllezër të dashur, është hiri i Jezu Krishtit. E dishtë të të pali? Jo unë, por hiri që jeton brënda meje. Hiri Krishtit që banon brënda meje. Zotit në ndihmoj në këtë ndales.
Τις δω θότι πασουρός, το μεθέν λουφτών προ το πασουρός. Μος μπέ προσάπιεται τη λά. Μος εξέ σίδε τι ουγγα το ξόρετ. Σε το σγνιές, το τι αουβιέδιν, το τι ουμπάσες, το πρίσεν, το καλόιν. Ξέ ζέμαν τέντε δε κουδέσιν τέντε κιέλ, και ως τι πριέτσον. Δε σεψέ λουάν η ρόλ τε ρενσίσιν βλέζερ τε δάσουρ, κιό, με σί τόνα, το μεθέν με δεσίρα τόνα, δε με τι σί σηκόιμ, σί σηκόιμ γερά. Θότ λίμπρι, δω το κουπτός στην γίνδι εντόδες, δω το κουπτός σα τεμπερατούρ και βε τερμομέτριν. Εώ, ντιέι τεμπερατούρ δε καμ Μαρία Μάνστοτ. Α, τρίτε γιάστη άμνα δέγκουλ. Ουν το σηκώτε κούχι, εβόν τρίτε τέτ. Ναι, ουν καν κουπτό ραζία. Παρα, ντουέτ νιε τερμομέτρ, το κουπτός, το κουπτόιμ τεμπερατούρον τόν. Κρκόν βιζίτα αγκα δοκτώρι και το κουπτόιμ σοντέτην τόν. Δε και το κουπτόιμ μονίρεν τόν Κριστιάνε μπρντανές και έμει νιε δισκά και εμάτ, ιαν σίτ. Νικιός εσίτε το ιαντε πάστερ, όσο ιαντε τα μπράψτα. Ατέρετε το κουπτός, μπρντα τέγε, νικιός εκα δρίτ, όσο ερεσίρ. Δε τσέστ δρίτας, Κρίστη. Νικιός εγε τόν Κρίστη μπρντα τέγε, όσο νουκ και τόν Κρίστη μπρντα τέγε. Κάμουν σί και νι Κριστιάν, τε έτσι, μπρντα νον γίγουνε Κρίστη, τε δεμοστιετόι Κρίστη μπρντα, πω, σιγουρίστ, σιγουρίστ. Εσ κομπλέτ σίγουρη, εσ σίγουρ. Με κι όσε κα μόντια είναι διγέρα τα τιέρα. Α τι εμπέντει σκά μπροντά να ζεμπρεν τόν. Δούα τα καπούν, δούα τα καπούν, δούα τα ζεπούν. Δε με παπρίτο βγαίνει πούν σου με μύρ. Δε κουρδούα τα καπούν, πάρα σε τα καπούν το ζωτ γέμπουν, ζωτ γέμπουν, ζωτ γέμπουν. Δε κουρδούν πούνα, οπ, πρίσε ζεμπρεν. Τα νέουν κάμπουν. Δε φιλόν γκρουα νετήτα τη μπή πρεσιόν, δε βλάν ετή, διέ διτσκά μπραντά, διέ τη η ρενσίσιμ. Νου καμ μνήρεν Κριστιάνε. Μνήρα Κριστιάνε, ως και νουκ μου τούτας διέ, βέτεμ, μπρετερίνε κιέτ δε ντρισίν ετή. Και ως τη μνήρα. Νουκ μου ξένε νουκ μπαγκαμπίμ, μπαν. Που νουκ ως νι μπότος το τρέτ. Νουκ ως γιάς το ξόρ. Νουκ ως γιάς γεράδε, ως πεστοναλιθέτη μου η βετσάντ. Ατί που ζώτη δότε να τρεγόει σε μεσέ δότε τα σύλλεμι, εσύ δότε τα σύλλεμι. Πρα, ως μονίρα, μεντίμι, λογίκα, κεντρίμι ιόν. Τε δεσίρα τόνα δε μεντίμε τόνα. Καντζιέρ ζώτη και το μεντίμετε σούμτα, προγύρατε με δά. Εντί και γύρατε με δά, ιάν βέτεν προ Κρίστην. Κα νιε σιγουρή μπροντά τι. Και ζώτη δε τη δουρόη, κίνη κουντές, τα μοίρατ, δε τα βασδούσμετ με σπατήμιν ετή. Δε νικιώστε έτσι με τέπορ, ουρδίμετ με τα μπούκουρα, δε τα έτσι δε με τούτη. Ζώτη περαντία δε τα μπεκόιν με την κύθα μπεκίμετ φρυμερόρε εν κύελ. Να περμήτει Ιησού Κρίστη. Σουάρ ίντερεσον πρά γα να τήρετη ρε πας ριλίνδιας τα κριστιάνε πας ήρετε ζώτη για τον μπρέντα. Ίντερεσον βλέζετε δάσουρ με τα βερτέτ γιετ επριέτσιμε δε τα παπρίσιμε δε τα λαβδίσιμετ. Μεντίμι η τι στα τιέ, λούτια κουρ αίου λε νιγιούν. Κα προβλέμε. Πορ και το, ατό και εντερεσόν με τέπερ, ιάν ατό και λόρετ. Πράσι μανίρα. Σε ψεντώτε κεντρώιμ πάκτα κιό, το θέμ νι μανίρ. Δόνι ρί, το μαρτώτε, συνειρέτε μαρτώτε. Γεμ νι ζωτ, γεμ μπούρ, όσε ζωτ γεμ γκρουά. Μύρεστ, μπεκίμ ζώτης δε κιό. Πορ, κουρ βιέν πιέτ ζώτη, ψε δω το μαρτώες, μπίρι τιμ, ψε. Κούσες μονίρα μαρτέσας,
Qëllimi i martesës. Të jemi martuar, të jemi martuar, të kemë fëmijë, të kemë familje. Por ka dhe mendimi kristian, para mënyra kristiane. Të bëj të lumtur shokun ose shokin që Zoti ka përgatitur për mua. Të punojmë për lavdin e Perëndis, sepse unë mund, vetëm nuk mund të punoj, ashtu si mund të punoj me gronë ose me burin tim. Pa shiko si ndryshon tani, të bëjmë fëmijë dhe të jenë me të vërtet lavdia jonë, brënda në prezencen e Zotit, e Perëndis. Brënda në lavdin e Perëndis. Pra, di mënyra. Mënyra e përjetshme, e gjërave të përjetshme, dhe e mënyra e gjërave toksore. Pasurimi për të toksore dhe për të qiellit. Pra, duhet të bëhet i pasur kur martohet një njeri ose një re. Sa gëzohet Perëndia kur shikon Zoti pas këtyre gjërave dëshirën dhe atë pasurin e njëri tesarin e njëriu. Mos mblini tesarin e tokë, por mblini për në qiell. Dhe që të kuptoni se në që kategori edhe në që mënirë jeni, shikoni si të tu. Dhe kur kërkon të gjesh grua, tjetë me si të blu, tjetë e pasur, ose ku dy në qëfar tjetër, ose një të mirë edhe një shokje kristiane e të bekuar. Kje duhet me të vërtet ndihmë për të riun. Kje të veni të shkojnë të lavdishën bashkën e qilë, të pasur. Tani futemi në momentin kryesor, para duke u bën fesar për në qilë. Kush janë këto? Të vi pasur në mbretërinë e qijeve. Vetëm mundem. Por i martuar akoma më tepër mundem. Vetëm të një vajzë tani, më mburin tim, aq më tepër, me frytë dhe me fëmijë, me vepër dhe me shërbim. Mos pra kërkoni thesare për tokë, por kërkoni thesare për në qiell. Dhe njihni dhe mënyrën dhe në vendin ku ndodhni, duke e kontrolluar si të tuaj gjithmonë. Janë të pastër, kërkon shekulloret, gjithë trupi tënd është i pastër, ndritë. Je brenda në dritë, e rësirë nuk ka spak. Ka dhelpëri, dinakëri brenda. Atere, varet se sa dinak është sirit tëndë, aq i erët është trupi tëndë, dhe kaq sa je poshtë trupi tëndë i erët, gjithë prezenca tënde, gjithë ecja tënde duhet të zesë. Jo vetëm që nuk i pëlqen Perëndis, por frima shenjë mërzitet për këtë, thotë fjale Zotit, duhet të njihni që nuk mundet njeriu të punoj dhe Zotit dhe Mamonit, dhe Perëndis pra dhe Mamonit. Nuk mund të punoj, të shërbej di shërbëtor, di një dojet, o frimëroret, o toksoret, o të prishmet, o të paprishmet, o të kotat, o shekulloret, o toksoret, o qieloret. Nuk mund të ketë di mënira. Pra, nuk mund të luftoj, të punoj, të jem shërbëtor, të kem zot. Nuk mund të kem di zotër, të martë nga të di urdhra. Të shërbej dhe të falemderoj, të tibitje dhe të gëzojnë, ose të shërbej dhe dive. Nuk bëhet. Ose të njerin, Jezu Krishtin, në rastin e parë do uresh, dhe tjetrin, djallin dhe ta dashurosh. Ose do uresh Krishtin, do dash djallisht, ose do të jesh me Krishtin dhe do largosh djallin. Di mënyra ka. Di, Kristian nuk mund të luaj, vëllazër, dash. Nuk është një loj jeta kristiane. Nuk janë shakara. Nuk luajmë me kishën. Jeta frimërore është një jetë dhe një e vërtet e fort dhe e drejt, që fillon nga zemra njeriu. Mënyra e jetesës të një kristiani është brenda në zemër. E mund të thotë njeri që ka mëshirë, nuk ka gjë, e shkeson aje, i bën padrejsi tjetëri, nuk ka gjë, thotë.
Shane, tal, nuk ka gjë, nuk ka gjë. Pra brenda në zemrën e tij ai dashuron. Kjo është pra mënyra brenda. Tjetri, pakta e prek, oh, fillon të bërtasi. Ah, e prek. Bë ulurin vërtet. Pra kjo nuk ka mënyrë kristiane. Sytë e tij janë të mbrapshta. Trupi i tij është i errët në errësirë. Dhe Perëndia nuk e do kështu kristianin, sepse në qofse do të vi, do jetë shumë i varfër në mbretërinë e qiellit. Ndoshta mund të kalojë nëpërmjet zjarrit dhe më tepër mund të mos kalojë. Pra është shumë e rëndësishme brenda në jetën tonë të kuptojmë ku ndodhemi. Si na shikon Perëndia? Në cilën pjesë jemi, në cilën cila është mënyra jonë? Dhe se do të them diçka. Të nesme nuk na e nesme nuk na takon. Dhe dje sot na bekoj Zoti, ne ta them më mirë dhe ti lutem që ta pranoni. Dje sot kishte mëshirë për ne Perëndia. Amin. Pra mëshiroi. Nuk na bekoj sepse na takon. Nuk na bekoj sepse bërëm dëshirën e Perëndisë. Nuk na bekoj sepse na tha ajde. Por mëshiroi. Dhe jemi akoma në kish. Mëshiroi dhe nuk prandaj nuk është bërë marrja e kishës akoma. Mëshiroi neve Perëndia. E nesme pra nuk e dim të nesmen. Por jesh në duart tona. Prandaj vjen Perëndia të ndalon tani. Mos mblidh thesare për në tokë, mbaroj. Sepse në qofse vazhdon të pasuroni në tokë, e nesmja duhet e të mërshme. Do bini, ja ta lexojmë. Në të ndim, ja ta lexojmë përsëri. Do të bini në të ndim, në gratska dhe në dëshira që të fusë, e fusë njeriu në përfundimet e këqija. Dhe në vjen dikush dhe na thot, ashtu si shkon kje, dhe na i thot. Nuk është ndoshta, por na i thot. Në kjo se vazhdon dhe shkon, si shkon, duke u me mënyrën toksore, para ti do vinë tundime, do vinë gratska, do vinë dëshira të gabuara, të cilat do të drejtojnë, mos u shkatroni, se me Zotin nuk luhet. Nuk do të drejtojnë në mbretërinë e Perëndisë, por në jetën e gabuar. Ajdeni që të mblidhni thesare për në qiell. Ajde në mënyrën kristiane që jetojmë dhe më intereson të jetoj. Simbas frymës dhe të eci simbas frymës. Kërkoni dhe provojni veten tuaj duke shikuar si tuaj. Shikoni për kë punoni. Kujtja i bindeni, kujtë doni të falenderoni, qëfar doni të fitoni. Dhe në kjo se dëshoni që aroni të këmamonaj, do të arini të ureni Perëndin dhe fjallën e Perëndis në qiell. Atje do të vazhdoni pra do të shkoni. Besoj se kuptoj dhe besoj se Perëndia do na vendosë frikën në zemrën tonë që të pendohemi. Sepse nuk janë shakara këto gjëra, vëllezër. Zoti na ruaj dhe të na ndihmoj. Për këtë tani vjen dhe një tjetër ndales që është në vazhdim. Që është vazhdimi i pasurisë tonë. Për këtë po ju them, mos u shqetësoni. Mos gdhini, mos u tërëmni për jetën tuaj, qarë do ani, qarë do pini, ose që do të visheni. Nuk janë këto ato kjo e ndërtojnë jetën e bekuar të një kristiani dhe jetën e përjetëshme. Këto janë gratska, ja bratskat, ja dëshirat, ja ngacmimet, ja vazhdimi. Sepse me intereson të pasurojmë jo në kjell në tokë, më intereson dhe çdo vesh. Dua një kostum që të bëj 1500 euro, si që të duket që është i bukur, i mirë. Dua një makinë
që të bëj kaq. Pse? Jo, makinë. Dua ushqimin tim mos jetë një peshk i ngrirë. Këtë e bëj dhe unë, zotë dhe më fali, po t'jeti freskët. Qarë dhani? Doni vera time, mos jetë recina. Cabernet Sauvignon. Dua shtëpin time të jetë me tre kate me asenser brënda. Pra dëshirat, nga cmimet. Dëshirat e budalëki, që futet njeri dhe filon. Një njeri, i njoj të urtim shumë i pasur. Vendosit të ndërton në një shtëpi para vitesh. E fillet të ku? Në një vënd, për fundimisht në një vënd. Me të vërtet ishte një shumë këshu të gëtari mirë. E pas tre vjetësh. I thasë si shkon shpia, po arroj të mbaroj. Kalëm pako, i thëmë si shkon shpia. Te mbaroj, po mbaroj. Pasaj pjetë përseri, si shkon shpia, mbaruan lekët. Po e të ndërtove, morë. E dhja që kishe shumë lekë. Ishte 700 metra katëror. Ishte ndryshë e këshu. Dhe ta bësh 1500 metra katëror. Nuk kam parë në njëri këtë jetoj me sa e duhet, por me sa ka. Ndryshë është jetoj sa më duhen, duke quar të ati pasurit, i qënë duke ngrënë. Dhe njeri nuk fiton asë një gjë. Dhe ndoshta thot Perëndia, e thot, tash çdo gjë që dash një pjatë, gjell do ash, ja, angë e dy. Dhe kur kalojnë vitet, do të presin dhe të se fillon shekjeri, kolisterini. Njeri kufle në një krevatë, nuk mund të flinë 20 krevatë. Thot shtëpia ime, do qeshni tani. Ka 4 banja. Dhe në të katër ta shkoni e pjetar. Dhe me shikrin dhe keshin. Dhe edhe nxen me mua. Ja rinë të vesh me njërë të këtër katër ta. Tek njëra të shkosh. Tek njëra të vesh prash nga cmimi. Janë dëshirët, dëshirat. Që fillon dhe nuk mbarojnë. Zotë në arruaj. Dhe tani që ta këpëjmë më seriosisht. Fillojmë me Krishtin dhe nuk mbarojmë me Krishtin, që kemi brënda probleme, kemi hangës, qarë do amë, qarë do pimë shqetsime, qarë do veshni. Nuk është kjo më kryesoria që karakterizon jetën e njeriu. Nuk është kjo. Ajo që karakterizon jetën e njeriu, dhe këtu vëllezër të dashur, duhet ta kuptojmë, është lidhja e vazhdueshme me Krishtin. Ajo karakterizon jetën e njeriut, bekimin e njeriut. Nuk e karakterizon në të dielën e vizitoj Perëndia. Amin. Të bekoj, amin. Dhe vazhdon më vonë. Çfarë? Kaloj ajo. Tani çfarë bëhet? Sot, çfarë bëhet sot? Sot në mëngjes. Çfarë u bën jetën tënde? Të bekoj Zotit të dielën, të dënën, të martën, të mërkurën, sot, çfarë u bën jetën tënde? Si ishte jeta tënde? Re prap me fytyrë në të këqijat e ditës, prandaj çdo apostoli Paul dhe e gëzojmë për këtë. Vëllezër thot, duke në qëndruar pas dhe duke par, që janë të pasme, qëfar është ora? Në këtë moment është 9:25. Qëfar u bë në këtë gjë, i haroj. Duke i lën pas dhe duke i haruar, duke të për para, duke apur rrugën, duke vrapuar. Tre fjalë pra,
vetëm fjala e Zotit mund t'i japi të tilla mënyra. Përpara, jo vrapoj, duke hapur, vazhdoj, vrapoj. Pra duke hapur dhe duke lidhur më fort me Perëndin. E pse vrapon? Ki të marë medaljen e përfundimtare, pra, të marë atë ditë, kur orën e drejtësis, kur orën e lavdis. Dhe në qëfse kërkoj, duke kërkuar poshtë e lartë, kujtoni, kishim lutje dhe agjerim të dilin, me të vërtetë unë brenda në zemrën tim e thash, është vetë një ditë për kishën e Kifisjas, nuk e kam jetuar të tjetil gjë, dhe falemderoj Perëndin. Pandaj thash, të në qëfar u bë, Jorg? Të martën qëfar u bë? Sot, qëfar u bë? Vrapova në punë, në thosh nuk do ve, po do shkoj, por nuk e kam përkushtuar kaq jetën me punën, por me Zotin. Unë them dhe pak, i arrita qëllimit, dështova pra. Nuk është kjo mënyra, kristiane. Nuk është të na bekoj Zoti. Është të kemi një lidhje të bukur, të mirë me Krishtin. Dhe kjo lidhje bukur dhe mirë me Krishtin, është të jetë në vazhdim, por më tepër, duke u quar në vëndin të ndër lutjes dhe në ledzimin. Janë të këqia gënjështra. Në vëndin të ndër lutjes dhe në studimin e Biblës. E, që bërëm, baroj një stia, shkuam dhe ëngrëm, ishim në shkinteri me familjen tonë, nuk themu. Fjetëm u quam, filluam, futëm në punë, u lodëm dhe vazhduam për sëri. Kjo është, pra, prandaj, pra, fletë për mënirin e përkryer fjala e Perëndis. Mos kini probleme, mos kërkoni në fillim mbretërinë e Perëndis dhe drejtsinë e tij. Nuk do thotë kërkoni dhe t'i jepet, po thoni kërkoni dhe do t'i gjeni. Fjalë të bukura, pra. Kërko. Shiko zojt e qjellit, sa të bukur, asë njeri nuk kujtesen për të ngrënë, por hanë, po kush ju shqen, atë i unë qjellor, pra e ka reguluar, këtë gjenë dhe ata ushqimin e tire të përditëshëm. Shikoni, lullet janë në për në tokë, pra veshja tire është me mirë nga Solomonit, nuk mund të lëshoj të vdesh nga uria, nuk mund të lëshoj të zhveshur. Dhe këtu vëllezër të dashur, do të japim atë që i takon, vendin që i takon. Nga uria vdes njeriu, por nga shpirti vdes nga fjala e Zotit. Nuk është e mundur që të hapësh Zotin dhe mos të flasi Perëndia. Nuk bëhet kjo. Ashtu si nuk bëhet që të ulesh një tavolinë, unë nuk kam dhe të më thotë, Ana, nuk të sjellë ushqim. Ana, ka murim, ka, s'ka, a e të gjemë mënire. Ndoshta dhe buk me djathë, nuk do të më liki të ke muri. Por, ajo mund të këtë bërë në njerë, por Zoti nuk do të abejas njerë. Nuk mund të marësh librin e dërë dhe mos të ajtë shpirtit tëndë. Por, ti marësh për të ngrënë. Nuk mund të ulesh në gjunjë në vëndin të lutjes dhe mos të vi prezenca e Perëndis e të veshi me lavdin e ti. Nuk bëhet. Pra nuk ndodhë. Shumër flasë në mëngjes, Ana, robat e mija të shkosh, janë ati tuti, thotë. Të ekurosura, të reguluara, të lara, dhe thotë, Krishti im, gruaj që më dhurove, çdo ditë kujdeset për veshjen time, ti nuk do... Kujdesesh për veshjen time? Nuk është shumë serioze kjo vëllezër. Në qoftë nuk të thash, Ana, robat, dojem si që jam. Në qoftë shkoj në lutje, nuk do të më veshë Krishti me lavdin e ti. Nuk do më veshë me prezencën e ti. Prandaj them vëllezër të dashur, këto ndalesa janë mënyra e kristianit. Ka mënyrë e njerëzve që janë të pistë. Janë të fëllikur.
as leid, as wischet, as interessiert, worüber das hier, as hier, as hier, as hier. Sa me i pis fjeta ki me mirësh për atë. Ka njëri që nuk interesohet për të ngrën. Doa një birek, thot. Nuk do të rri me në tavolin me gruan dhe me fëmijët e tij. Nuk ka këtë rregull. Në shpiti, më thosh, dikush është hotel. Unë kam si hotel shpinë, thosh. Dhe me thënë, shkof, i fle dhe i ki. Këshu jam këta ndisur. Dhe kishtë dekje, thosh. Nuk interesohet për asë gjë, asë për familje ti, asë për fëmijët e ti, për... nuk interesohet. Por ne, nuk jemi kështu ne kristianët vëllezër. Dhe nuk flasë për familje tona. Kristiani është para si gjithash është baba i mirë, është bashkëshorti i mirë, është njeri i mirë. Po mbi të gjitha këto, duhet të jetë mbi të gjitha kristiani i mirë. Dhe kristiani i mirë do thotë, në lidhje me atin perëndin, në përmjet Jezu Krishtit dhe frimës e shenjtë të ajë gjdo ditë, të shua edjen gjdo ditë në përmjet frimës e shenjtë, të vishet gjdo ditë me lavdin e perëndis, të kërkoj, do me thënë, këtë do të thotë, të kërkoj gjdo ditë më përpara mbretërinë e qijeve dhe drejtsinë e ti, duke ditur se të gjitha të tjerat, dhe ta materiale dhe frimërore, Zoti do të kujdeset. Është e lehtë për Perëndin të kujdeset për të gjitha të tjerat. Është e vështirë të siguroj tek njeriu mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij. Atje duhet të kërkoj njeriu vetë. Pra mos kërkoni për të nesmen. Mos u shqetësoni pra për të nesmen. Mjafton ditë e keqja ditëve e ditës sotme. Për nesër do të kujdeset, por ti kërkom për para drejtsin e Perëndisës dhe mbretërin e Perëndisës, sepse këshu e do Perëndia, pra të kërkojmë pra mënirën e një kristiani të mirë. Të kërkojmë logikën dhe mendimin e Krishtit. Të kërkojmë regullat e frimës e shenjtë. Të them diçka tjetër, nuk do t'ja arrijmë në farë mënyrë dhe shumë veta larguen sepse nuk përbalojnë dot skandalizin me veten e tyre, skandalizin me fjalën e Zotit, skandalizojnë me Krishtin sepse nuk kanë këtë mënyrë se kam dëgjuar çfarë tjetër të bëj këtë më bekoj Perëndia dhe i them çfarë do këtë bësh nuk do të bekoj Perëndia i them unë. Sepse ne në jetën tonë nuk bëjmë që të na bekoj Perëndia. Bëjmë sepse dashurojmë Krishtin, sepse ai është jeta jonë. Nuk është çfarë të bëj që të më bekoj Zoti. Nuk është atje problemi. Problemi është që jeta jonë është vetë e ndërtuar që të ecim në drejtsinë dhe në dëshirat e Perëndisë. O është, o nuk është. Më thjeshtë dhe më pastër. Është shtëpia tënde kisha. Kaq. Ndjesh që është shtëpia tënde. Është familja tënde kisha. Ndjesh që është familja tënde. Me zënjet që nuk kemi, po që them. Me dobësit tona. Por është familja jonë, janë vëllezërit e mi. Këto, kjo është. Këtu jemi, ne jemi. Nuk e ti bashkëpunëtor, miq, që duhesh të shkosh atje të shpresh, të shkoj me bashkë punëtorin tim, që të pi një kafe, të shkoj të bëj qef, e pse të shkoj, të bëj një gjiro. Të bësh tani një gjiro me njëri të botës, ose me një të afërm, të bësh qëfar, të kalosh mirë, po nuk ka, nuk ekziston kjo mënirë, prandaj të fjale Zotit. Në kjo se si të ti e tua janë dinake dhe shkojnë gjërat e tjera, atëre mos e kërko. Gjithë trupi është në erësir. Dhe në kjo se gjithë trupi të ndë është në erësir, gjithë ambjentin të ndë është në erësir. Dhe irja dhe dalja të ndë. Zotë në epi këtë mënyrë. Dhe dini, nuk është diçka, ki do themi, tani ndryshoj. Po ndryshoj. Nuk bëtë shu.
është diçka që do them Zot, ndryshom ti. Ndryshom ti. Po që të kërkojmë, që të na kërkoj, ta ndryshoj Krishti, duhet ta dhe rregulloj mënyrën se si do për ne. Zot, bëm kristian të mirë. Bëm një fëmijë të dashur të ndin. Sa mirë që të jesh. Po ja pra. Folja e Jezusit në male. Po çdo thotë kjo, dua një minutë ta vesh. Kur ti e ndjen se duhet ta veshësh, vishe. Po mos i thuaj ti që nuk atje në kishën tuaj thonë që mos të lieni sit, kështu i predikosh, që mos të jo, kur nuk e kam thënë këtë. Asnjëherë. Unë predikoj dhe dua për veten time, për familjen time. Kani që është, mendoni që është e respektueshme dhe e dëshiruar për Perëndin. Bëni pra atë që Zoti të gëzohet për ju. Dhe on, në qofë se nuk mundni, kërkoni hir nga Zoti që të mund ta bëni. Pra kjo është jeta e ungjillit. Zot, bëm që të bësh dëshiruar zemra ime në zemrën tënde, sitë e mija në sitë e tu, mendimet e mija në mendimet e tua. Pra, bëm që të jemi një. Pa di, kur kjo ati në qilë të jepi urdat e Jezu Krishti, mos bëtë, nuk e pam kur këtë gjë. Kur? Po, Jezu shtotë, qëfar do ati im bëjun? Qëfar do ati im them? Ati ku do ati im shkoj? Pse? Sepse unë ati jemi një. Ta vra, kjo është mënyra. Nuk më thot, Zoti, ki kujdes, mos të veshësh unaz, mos të vesh unaz. Dhe në ke thot, burat mos të zbukurohen, mos të stolise. Por nuk thot ndalohet, po thot që i përkjen Perëndis. Dhe më ka thënë, më kështën dikush dhe kështë irë në zemën ti me kjo. Në kjo se e bën Krishti, atë duhet a bëjde unë. Në kjo se mendojmë qartë, vendos, e ti them Krishti do ta bëjë këtë gjë. Dhe më ndriçon dilli, Zoti dhe kuptoj. Para kjo është mënyra. Mënyra që nuk të pasuron, që nuk e shqetësohet. Para mënyra e Perëndis që është dashuri. Që gjithmonë këm gullë, pret, dhe asnjëherë nuk skandalizohet. Dhe gjithmonë ka mëshirë. Dhe asnjëherë nuk bëhet i keq, asnjëherë. Pse? Sepse Krishti jeton i gjallë, fjalë e Zotit jeton i gjallë brenda tek njeriu. Dëshirojmë që Zoti na bëj kështu. Zot, të do të themi sot vëllezër, Zot na bëj kështu. Të lutem. Nuk jam dhe nuk mund të bëhem, por ti bëm. Në përmjet hirit, në përmjet besimit, kërkoj, ndihmom, por theksej dhe diçka, po jo me zor, Zot, jo të më dhimshet, me hir, duhen të jem i përullur, njeri i mirë, biri i mirë, bëm si plastelin, e diçka të plastelin, e bën si të duash, e bën si të duash, dhe mermerin të abësh, dhe të thish, edhe mund të thish, dhe mund të mos bëta zgje, Zot në ndihmoj. Amin.